Te që ju dëshirua në hyrje të minjerës, i mungoj kur u lëshua në horizontin e 10 të Trepçës. Minatori Habib Osmani humbi jetën në ndrimin e 3 këtu në Stantërk, a i mbeti i vdekur kur u përball me presionin e ujit që buroi me vrull në horizont. Ka qenë një shutë, si thonë, në atë minjerë me uj, edhe kur ka qelë derën këtë për me mush kamionin me dzehe, ato ka dalë ujtë për me një herë dhe ka marë. Për 31 vjeçarin, familja hapi të pame. Indjeri e kishte nisur këtë punë vetëm 9 muaj më parë, kjo pasi nuk ishte gjetur vend në FSK, edhe pse ishte ndër luftarët e parë të UÇK-s në shalë dhe pjesar i rregullt i TMK-s. Jati i ti, ish minator, thot se i biri u detyrua t'i përvishet këti profesionit të vështirë. Hinin të refë se këtu e murë në falimnerit pe u dhesave të ujtë e murë në nuk zunë. Aty rëzik në gjitha hapë, orë rëzik po aty vëzë zhë, t'i këtë e fështënës aty ka shumë që, jo vërgjol jam, po ka shumë që në bytët. Vdekja i minatorit i preki kolegët dhe drejtusit e kombinatit që të mërkurën punuan vetëm në vendet vitale të minjerës. Për hetimin e rastit është ngritur një komision, ndërkohë që menaxhmenti pozotohet se është bërë shmas për sigurinë e punëtorve. Me vetë faktin që në hymje të çdo minjere në botë, po edhe të minjerave tona, shkruan me fat, nënkuptohet që përveç sigurisë që mund të sigurojë njëri, duhet ketë edhe pak fat. Fatkeqësisht edhe në minjerën tonë, sikur në të gjitha minjerat e botës ndodhin fatkeqësi, edhe për fatkeqësi kanë më ndodhur, inshallah është e fundit. Bashk me Habibin në horizontin e 10, ishte edhe Blerim Murseli nga Kushtova e Vllahis, që pësoi lëndime të leta. Në këto horizonte, ka pasur edhe raste tjera.